Shoqata Eagles Basket ka zhvilluar një takim mbi organizimin dhe rëndësinë e sporteve dhe disiplinës në Lezhë. Rëndësia e sportit është rëndësishme për qytetin dhe sidomos të rinjt, ndërsa dëshira për ta aktivizuar të rinjt mbetet primare. Kryetari të Bashkisë së Lezhës, Pjeri Ndreu, ju dhurua një certifikat mirënjohje dhe një top basketbolli për ndihmën që ka dhënë ndaj sportit vitet e fundit. Ky takim bëhet për gjithë sportistat që kanë dhënë rezultate gjatë këtij viti, për gjithë trajnerët për punën e palohë që kanë bërë gjatë gjithë vitit dhe me këtë rast kryetari i bashkisë ka gjetur rastin që t'ju falënderoj gjithëve, duke disa nga ju, disa nga talentet e Lezhës, duke i dhënë nga një certifikat mirënjohje, e cila do jetë ceremonia që do bëhet në fund të takimit. Kjo shkon edhe në vrazhdim me politikën e qeverisë për sa i përket krijimit të klasave sportive nga njëra. Po edhe një projekti të kokshit, i cili ka të bëjë me sportin dhe bëjvitën shumë klasave sportive. Para 3 vite është bëjë një aktivitet jasë ku nishtë malë në stadiumin Gjevarsata, ku kanë qëtë panishëm e të nëzënës të bashkisë tonë, ku pa dishim dhe demonstruan pasionin, dëshirën për sportin në veçantin. Ke patur një harmoni në një mështetje nga drejtoria shqiptare Lezhë dhe kemi kryuar gati 24 ekipe ku janë përfshirë 22 mësues dhe 700 fëmijë të cilët janë përfshirë në dy disiplina, basketbol dhe volleyball, të cilat çdo ekip i ka nga 22 fëmijë, 30 fëmijë që aktivizohen të dy sportet. Pra kjo është një rrezik për qytetin e Lezhës, për qarkun e Lezhës. Ndreu në fjalimin e tij u shpreh se sporti ndikon në jetën e përditshme dhe se sportet do të vijojnë të suportohen nga bashkia edhe në vijim. Është një pjesë e cila ndikon në jetën e përditshme, ndikon në të mirat edhe fizike, po edhe shoqërore, sepse i nganimi me sport është një kohë e mbushur, plot dhe jo një kohë argjuar kot. Në këtë logjik, ne që ku kemi ardhur në kryet bashkisë, e kemi pasi problem. Duhet të evidentojmë se arritjet nuk kanë munguar. Bugjeti i bashkisë ka shkuar nga 0 në 169 milion në vit. Çka është një ngjitje e jashtëzakonshme, por që me kohën që vjen, me një ridimensionim të financave të bashkisë, të cilat kanë qenë të brishta për hir të vërtetës, ne do ta shikojmë me shumë vëmendje çdo aspekt të sportit në Lezhë. Gjatë këtij takimi u shpërndan certifikata mirënjohje për sportistët e Lezhës, të cilët fituan dhe kapën rezultate të shkëlqyera gjatë garave të ndryshme.